Roli i Turqisë në trafikimin e qenieve njerëzore është vënë në qendër të vëmendjes, pas mbërritjes së dyanieve pa ekipazh në brigjet italiane, të cilat ishin të mbushura me qindra refugjat, shumica sirian që largohen konfliktit në vendin e tyre. Të paktën njëra prej anijeve mendohet të ketë përdorur Turqinë si bazë për ngarkimin e klandestinëve, çka shtyu Bashkimin Evropian të kërkojë Ankaras të marrë masa urgjente. Korrespondenti i Zërit Amerikës në Istanbul, Dorian Jones, shpjegon se si organizohet dërgimi i emigrantëve për në Europë. Prapa një kafeneje në distriktin e varfër do Lavdere, të qytetit më të madh të Turqisë, ai thot, qëndron një person ndërlidhës, i cili çon klandestinët tek kontrabandistët. Ai është nga Afrika Perëndimore dhe preferon të mos e zbulojë identitetin e vërtet. Ndërlidh si refen se kishte mbërritur në Istanbul për krah emigrantëve të tjerë me synimin të shkonte në Europë, por vendosi të qëndrojë kur pasi në Turqi mund të kishte një jetë më të mirë. Sipas tij, qyteti turk është një nga qendrat kryesore për organizimin e trafikut njerëzor me anije. Udhëtimi mund të shkojë edhe 3 muaj, ndërsa mjetet e përdorura lëndruese mbajnë deri në 600 vet. Është një